të një qendër tregtare këtu në qendër të qytetit të Lushnjës, është qendra më e madhe tregtare për shkak të edhe të festave të fund vitit tash e mbi populluar, zjarfikse të kanë ardhur në vendngjarje, pritën të vinë zjarfikse të tjera të specializuara, pasi zjarfiksit e Lushnjës nuk kanë shkallë, nuk kanë mundësi për të bërë diçka, për të bërë të mundur fikjen e zjarrit. Ambulancat të kanë transportuar në urgjencë drejt spitalit të Lushnjës disa persona të asfiksuar dhe pritet të nga qasi në qas të marrë me informacion më të plot lidhje me këtë zjarë të fuqishëm i cili ka përfshirë dhe ka tronditur të gjithë të qendrën e qytetit Lushnjës që duket një tym, njëre e zezë tymi. Pra nuk kemi informacion tjetër përveç se ka 10 ratas fiksuar, ambulancat vazhdojnë vajti ardhje duke i quar në spitalin e Lushnjës, pritë të vinë zjarfikset nga firit që janë të specializuara. Zjarfikset e Lushnjës janë në vendngjarje, policia, gjithashtu dhe vulletar, po kuptohet që qendra tregtare është e mbyllur, janë djegur, janë djegur xhamat, më mirë të themi, janë shkrir xhamat e katit të dytë si rezultat. Ja, nuk është bërë mundur evakuimi të gjithë, megjithëse qendra tregtare ka dhe shkallë emergjence, po vazhdohet edhe nga Krahumatan për të evakuar të gjithë personat që janë në qendër tregtare, por deri në këto momente nuk kemi informacion për të lënduar, për vetëm të asfiksuar, të cilët po çohen me urgjencë. Pra gjithë janë këtu, policia, zjarfiksit, vulletarët dhe të gjithë kush mund për të bërë të mundur shuarin sa më parë dhe largimin e personave për të mos patur dëme në njerëz. Po, më thej që zjarfiksja e Lushnjës nuk ka kapacitete dhe mjete dhe shkallë për të mbritur deri në katin ku ka rënë zjarri, apo jo, po priten përforcime të tjera nga fieri? Zjarfikse profesionale për këto momente, pasi nuk kanë shkallë për të ngjitur në lartësi. Janë zjarfikse të cilat janë për problemet të tjera, po jo të specializuara për të ngjitur në këto. Pra jo për të ngjitur një ndërtesa të larta, e kuptoj. Ndërkohë, në lidhje me arsyet e apo shkaqet e rënjes së zjarrit, ke mësuar diçka, ke informacion? Pra, një zjarr është shënuar në qendrën tregtare, në qendër të qytetit të Lushnjës, disa persona janë asfiksuar dhe janë transferuar me urgjencë nga shërbimet e ambulancës në spital për të marrë ndihmë mjekësore, ndërkohë po punohet edhe për evakuimin e qytetarëve të tjerë që ndodheshin pikërisht në qendër për, le të themi, për punë të tyre në këtë prag festash, padyshim dhe qendra ka qenë e populluar. Ju rihet edhe njëherë në lidhje me shkaqjet e zjarrit, ke mundur të mësosh diçka, ke ndonjë informacion cila ka qenë arsyeja? Shkaqjet e zjarrit me sa nga burime mësojmë që shkaqet e zjarrit do të duhet ekspertiza për të nxjerrë një konkluzion përfundimtar, po mendohet që të ketë një shkëndije elektrike diku në një nga lokalet e shumta që të cilat ndodhen, pasi aty përveç lokaleve të shitjeve ka dhe lokale shërbimi si bar, kafe e të tjera. Gjithsesi, fakti që edhe është kërkuar dhe fike me njëhesh me dritave, kjo është edhe shkaku i rënjes së këtij zjarri. Yriet, sa kate është qendra tregtare dhe në cilat kate janë përfshirë nga flakët? E ke informacionin deri tani? Sepse e kuptoj që është momenti Qendra tregtare këtu në qendër të qytetit Lushnjës është 9 kate e lartë, plus një kat që është në Bodrum dhe i përshitje madrash industriale tregtare, që fatmirësisht nuk është përfshirë, pasi është në Bodrum, është përfshirë kati i dytë dhe i tretë, nga ajsa mundemi që të shojmë, se është e pa mundur që të futesh në mes të tymit edhe të gjithë kësaj kaosi që është kryuar këtu në qendër tregtare. Por qendra tregtare është 9 kate. Momentalisht është përfshirë kati i dytë dhe i tretë, nga këtu ku unë po flasë, shohim që dhe xhamat janë shkrirë se rezultati temperaturës të larta edhe zhurmë së herë pa eseshme të zjarfikse të cilat nuk rendit të 8 zjarfikse që janë në dispozicion në spitalin e Lushnjës, nuk reshtin së marru njërës dhe nuk po pushojnë së punuari. Rjet ka rezik që të përhapen flakët edhe në katet e tjera, sepse po më thua që xhamat po shkrin nga nxehtësia.
Po vetëm katit dyt, aty ku është shfaqur zjarri momentalisht. Nuk ka rrezik për katet e tjera. Nuk ka rrezik sepse deri në katin e dytë dhe të tretë zjarrfikset aktualisht po punojnë për të izoluar, për mos lejuar për hapjen qoftë në katet e sipërme, po qoftë edhe në bodrumin që do të ishte një katastrofë, i gjithë bodrumi i qendrës tregtare është me madhër industrial. Yrjet, qendra tregtare është rrethuar nga pallate. Ka ndonjë rrezik edhe për ndërtesat ngjitur nëse nuk lokalizohen flakët shpejt? Po, është e vërtet. Po, qendra tregtare është rrethuar nga pallate e banimit dhe nuk besoj se do të ketë rrezik pallatet e banimit pasi zjarrfikse tash kanë rrethuar të gjithë qendrën tregtare dhe nuk lejojnë që flakët të marrin përmasa për të krijuar rrezik për pallatet e banimit. Por i gjithë problemi do të jetë evakuimi edhe shuarja dhe izolimi i flakëve në qendrën tregtare. Mirë, Yrjet, të falenderoj, të lutem në momentin që do të kesh informacione të tjera në lidhje edhe me situatën e personave të evakuuar, ne do të vazhdojmë të qëndrojmë së bashku, po ti mund të marrësh informacion ndërkohë dhe sërish të pres në lidhje. Mirë, ne do të vazhdojmë të qëndrojmë me këtë ngjarje. Në moment që do të marrim informacion për numrin e personave të evakuar, numrin e personave të lënduar, do të informojmë. Po, patjetër, do të vazhdojmë të qëndrojmë në lidhje të drejtë për drejtë me kolegun Yrjet Saliasi. Jemi pikërisht pra në qytetin e Lushnjës, aty ku është shënuar një zjarr në katin e dytë dhe të tretë të qendrës tregtare. Dhe për momentin ka pasur dhe disa persona të lënduar, cilët për shkak të problematikave me frymarrjen, pra ju është dashur më një herë ndihmë mjekësore dhe janë transportuar drejt spitaleve më të afërta të qytetit. Ndërkohë gjendja vazhdon të jetë e vështirë edhe në këto momente që flasim, ka dhe qytetarë cilët ndodhen jashtë qendrës tregtare, cilët kishin shkuar aty pikërisht pra për blerjet e fund vitit, por që dyshohet se një shkëndijë elektrike për momentin paraprakisht derisa dal ekspertiza përfundimtare, dyshohet që një shkëndijë elektrike ka përfshirë pra katin e dytë dhe të tretë të kësaj ndërtese me 9 kate, pra që është dhe qendër tregtare aktualisht në qytetin e Lushnjës. Disa persona janë evakuuar, ndërsa të tjerë për shkak se kanë pasur problematik me frymarrjen, pra nga asfiksia janë transportuar në spital, po punohet me shërbimet zjarrfikse ndërkohë të qytetit të Lushnjës, por po priten edhe përforcime për shkak të mungesës së shkallëve, pra të cilat do ta bënin më të lehtë edhe ndërhyrjen për të lokalizuar flakët në katin e 2 dhe të 3 të kësaj ndërtese. Ndërkohë, policia e Lushnjës në një informacion paraprak njofton se rreth orës 14:40 në qendrën tregtare Metropol në qytetin e Lushnjës ka rënë zjarr. Shërbimet e komisariatit policisë Lushnje dhe forca e posaçme Shqiponia kanë shkuar në vendngjarje dhe po marrin masa për evakuimin e qytetarëve dhe banorëve në qendrën tregtare. Janë dërguar edhe forcat e sigurisë kombëtare në mbështetje të policisë vendore për evakuimin e qytetarëve. Shërbimet zjarrfikse ndodhen në vendngjarje dhe po punojnë për shuarjen e flakëve. Ndërkohë, policia njofton se është ngritur një grup i posaçëm hetimor dhe në drejtimin e prokurorisë po punohet edhe për zbardhjen e rrethanave të rënjes së zjarrit. Kjo pra është situata e përshkruar edhe zyrtarisht pra nga policia e Lushnjës në këtë qytet ku qendra tregtare Metropol është përfshirë nga flakët në katin e 2 dhe të 3, po punohet për lokalizimin e flakëve nga forcat zjarrfikse të Lushnjës, ka njëkohësisht edhe forcat policisë dhe të sigurisë cilat po punojnë për evakuimin e qytetarëve cilët mund të jenë në rrezik. Ndërkohë, dyshohet se ende në qendrën tregtare ka njerëz të bllokuar, cilët nuk kanë mundur ende të dalin për shkak se është fikur edhe rrjeti elektrik për të shmangur rreziqe të tjera pra për shkak të flakëve. Ndërkohë, edhe shkallët elektrike mësohet edhe nga korrespondenti ynë nuk punojnë. Megjithatë, në të dy anët e ndërtesës po punohet për evakuimin e tyre. Nuk e di ende me saktësi se sa persona kanë mbetur të bllokuar, por janë informacione që shumë shpejt do t'i kemi edhe nga korrespondenti ynë i cili ndodhet në vendngjarje. Ndërkohë shohim edhe qytetarë tjerë cilët janë mbledhur jashtë ambienteve të qendrës.
një pjesë e fasadës e kësaj qendre prej 9 katesh, sidomos pjesa e xhamave të jashtëm ka filluar të dëmtohet nga nxehtësia dhe le të shpresojmë që nuk do të përbëjë rrezik edhe për katet e tjera. Deri në momentin që flasim, nuk ka pasur në një problematik që është informuar në katet e tjera të ndërtesës, pra bëhet fjalë që vetëm 2 kate janë përfshirë nga flakët kati i 2 dhe i 3. Ndërko, po punohet edhe nga policia e Lushnjës dhe me forcat sigurisë ndodhe në vendngjarje si pas njoftimit fundit që sa po erdi në redaksi. Dhe ndërko do t'jemi në lidhje të drejt për drejt, pra dhe në përcjellje të çdo informacioni nga momenti në moment, le të shpresojmë që situata do të menaxhohet mirë dhe nga shërbimet zjarë fikse në këto momente që flasim. Shohim her pas here, autoambulanca që afrohen në vendngjarje për transportuar qoftë edhe qytetarët cilët kanë shfaqur probleme shëndetësore, por edhe forcat zjarë fikse cilat aktualisht po punojnë, por me ato kapacitete që kanë për shkak, sepse ndërtesa pra e theksuam edhe më herët është e lartë dhe është e pamundur të ndërhyet në katet më sipër për të shmangur edhe rrezikun. Urojmë që nuk do të ketë problematika të tjera edhe në vijim, ndërtesa, siç e shihni edhe në pamje, është e lokalizuar pikërisht mes pallateve të banimit dhe tymi dhe flakët kanë përfshirë katin e dytë dhe të tretë të saj, aty ku ka dyqane apo edhe njësi të tjera shërbimi, si që janë bar kafet, apo edhe shërbime të tjera të cilat ju ofrohen pra qytetarve në këtë qendër, në qendrën metropol në qytetin e Lushnjës. Rreth orës 14:40 raportohet se ka rënë zjarr në këtë qendër dhe po punohet edhe në momentet që flasim për lokalizimin e flakëve dhe për izolimin e tyre. Vështirësit në këtë qendër tregtare padyshim kuptohen për shkak të faktit se është një ndërtesë me 9 kate dhe ndoshta ndërhyrja e zjarr fikseve për të lokalizuar flakët në brëndësi dhe për të izoluar ato do jetë disi më e vështirë, si që na raportoi edhe korespondenti ynë, për shkak edhe të lartësisë, por njëkohësisht edhe për shkak të mungesës së disa pajisjeve, siç është shkalla, pra për të ngjitur në këto lartësi e domosdoshme për fikjen e zjarrit. Po punohet aktualisht edhe në këto momente që flasin dhe këto janë pamjet e drejtë për drejta që na vijnë nga qyteti i Lushnjës, aty ku në qendrën metropol, pra ka rënë zjarr në katin e 2 dhe të 3 të godinës. Është një atmosferë festive, ditë krishtlindjesh në fakt dhe padyshim ka pasur qytetarë cilët ndodheshin aty, një pjesë e tyre dyshohet se janë ende brenda, do duhet padyshim të evakuohen për të shmangur çdo rrezik, qoftë edhe nga asfiksimi apo edhe vështirësitë që mund të krijohen në frymarrje për shkak të tymit. Dhe duke qenë një ndërtesë e mbyllur dhe izoluar në këtë formë, ndoshta është pak e vështirë për gjithë ata që mund të jenë brenda. Këto janë pamjet e drejt për drejta që na vinë nga Lushnja, qendra metropol, shohim ende prani të tymit dhe edhe në këto pamje që vinë të drejt për drejta të siguruara nga korespondenti ynë Yrjet Salia, si cili na dha dhe informacionin para prak mbi atë se çka po ndodh sot në qendrën metropol, e cila rreth orës 14:40 pra është përfshirë nga flakët. Dyshohet deri më tani sipas informacioneve paraprake se ka qenë një shkëndijë elektrike ajo që e ka shkaktuar zjarrin, megjithatë do t'i mbetet një ekspertize fundore ajo e shkakut kryesor pra për të përcaktuar se cilat ishin arsyet e rënjes së zjarrit në këtë qendër tregtare. Ka qytetarë të shumë cilë ndodhen në ambientet e jashtme, një pjesë e tyre janë evakuuar, një pjesë disa prej tyre kanë marrë edhe lëndime dhe kanë pasur vështirësi, lëndime të leta duhet thënë, kanë pasur vështirësi në frymarrje dhe janë transportuar nëpërmjet autoambulancave në spital për të marrë shërbim mjekësor. Ndërkohë po vazhdon edhe puna për fikjen e zjarrit. Shohim që tymi vjen të jetë prezent edhe në godinë sërish. Priten gjithashtu edhe përforcime nga fieri, të cilat do t'i bashkohen forcave zjarë fikse të Lushnjës për t'ju ardhur në ndim në këtë moment pra të vështirë për shuarjen e flakëve në qendrën tregtare metropol. Një ngjarje e pazakont, pra kjo në qytetin e Lushnjës ditën e sotme në këtë ditë feste dhe krishtlindje për të gjithë qytetarët,
Një pjesë e tyre kanë mbetur të bllokuar aktualisht, por po punohet për evakuimin e tyre. Mësohet se gjithashtu edhe forcat sigurisë ndodhen në vendngjarje për t'u ardhur në ndihmë gjithë atyre që kanë nevojë në këto momente. Kjo është situata pra në qendrën tregtare Metropol në qytetin e Lushnjës, prej më shumë se 40 minutash. Kati 2 dhe i 3 i kësaj godine 9 kate është përfshirë nga flakë, dyshohet për shkak të një shkëndije elektrike dhe po punohet për fikjen e zjarit dhe për lokalizimin e flakëve. Është e kuptueshme që ka një sër vështirësish që lidhen jo vetëm me lartësinë e ndërtesës, por edhe me fasadën prej xhami, e cila siç na raportoi edhe kolegu Salia si pak minuta më herët ka filluar të shkrijë pra nga nxehtësia një pjesë e saj. Le të shpresojmë që nuk do të përbëjë rrezike edhe për godinat për rreth, të cilat janë pallate banimi. Le të shpresojmë që do të ndërhyjet në kohë nga zjar fiksit dhe sigurisht do të kemi më pas edhe informacione më të detajuara në lidhje me atë që po ndodh. Pamjet e drejt për drejta janë pikërisht këto pra që na vijnë nga qendra tregtare Metropol në qytetin e Lushnjës. Janë evakuar klientët, punonjësit, po inkohësisht edhe qytetarët cilët ndodheshin në këtë qendër në momentin që është përfshirë nga flakët. Është fikur gjithashtu edhe rrjeti elektrik për të shmangur çdo pasojë tjetër të mundshme për shkak të zjarrit, duke qenë se një pjesë e qendrave tregtare, padyshim edhe qendra Metropol funksionojnë me shkallë elektrike, ndoshta është disi më e vështirë edhe qytetarët për të evakuuar të gjithë klientët apo qoftë edhe punonjësit. Megjithatë, po punohet nga forcat e policisë dhe forcat e sigurisë dhe shërbimet zjarr fikse për të zgjidhur këtë situatë dhe për të lokalizuar flakët. Shpresoj ta kemi sërish kolegun Saliasin në lidhje për të na dhënë më shumë detaje mbi atë se çfarë po ndodh tani. Rjet si është situata tani që flasim? Aktualisht situata që neve po flasim së bashku është përsëri kaotike. Janë një numër i shtuar i ambulancave, siç përmenda edhe në pak minuta më parë. Ka një numër të madh kureshtarësh, qytetarë të Lushnjës, të cilët janë afruar, por që kanë dhe të afërmit që kanë lokalet aty, apo dhe për të parë dhe është uniformat blu të policisë së shtetit dhe nuk kemi mundësi që neve të afrohemi ndoshta për të marrë dhe në një detaj më tepër. Por gjendja aktualisht është kaotike, shohim që nga kati i dytë nuk po del më tym, tymi është përhapur në katin tjetër, në të dy anët dhe nuk kemi informacion të sakt për numrin e atyre të cilët janë asfiksuar ose që kanë marrë ndoshta dhe plak dhe që kanë nevojë për ndihmë mjekësore. Gjithsesi, më vonë neve do të marrim informacion të plotë pasi ata janë transportuar me urgjencë dhe vazhdojnë të çohen në spitalin e qytetit të Lushnjës. Zjarr fikse tashmë kanë rrethuar të gjithë qendrën tregtare. Në lidhje dhe me shërbimet zjarr fikse do doja të të pyesja nëse kanë ardhur për forcimet. Dhe po, kanë ardhur dhe zjarr fikse të tjera, të cilat ashtu siç përmenda kanë rrethuar qendrën tregtare, por neve në një moment kemi parë që nga kati 2 në pjesën e pasme të ku janë edhe shkallët e emergjencës, kemi parë edhe qytetarë të cilët për t'i shpëtuar flakëve apo asfiksisë të kacavirën dhe të shpëtojnë të zbresin nga pjesa e brasme e qendrës tregtare, pasi volumi qendrës tregtare është mjafti madh, pasi kuptohet është e vetmja qendrë tregtare në qytetin e Lushnjës. Gjithsesi, numër të shtuar, tu kemi edhe të uniformave blu, kanë ardhur forcat speciale, shqiponja të cilat po ndihmojnë qoftë në qarkullimin e lëvizjes së ambulancave, por dhe probleme të tjera që me të cilat po hasen këtu pranë në këtij zjarri që ka rënë në qendrën tregtare. Gjithsesi, këtu nga pozicioni ku ndodhem, pasi përmenda pak më sipër, është një perimetri që nuk mund të afrohemi pasi nuk mundem që edhe të flasim aty në mes njerëzve, por jemi shkëputur pak më mbrapa,
ku të shikojmë edhe pozicionin e flakve, shohim her pasheri që ka dhe shtim të tymit ose intensitet të tymit të zi që del, pra është tymit që del mbasi flakët e më fali, pasi zjarfikset hedhin uj dhe si rezultati kësaj dhe shtohet edhe tymi. Gjithsesi për momentin nuk kemi asnjë informacion për njerëz të cilët të jenë të lënduar në masë të rend, përveç sa atyre që janë të asfiksuar, ndoshta dhe plak të leta që kanë marë nga kjo zjarë që ka rënë këtu në qendër tregtare. Rjet ka nevojë që të evakuojnë persona të tjerë, apo ka persona të tjerë të bllokuar aktualisht që flasim në qendër? Aktualisht në qendër tregtare, nga informacioni më i fundit që kemi marrë këtu nga burime nga njerëz të cilët lëvizin nga qendra tregtare, flitet që është bërë evakuimi i plot i njerëzve, por tash zjarfiksit, policia dhe të gjithë ata që po ndihmojnë në fikjen e zjarrit janë të përqendruar për të bërë të mundur izolimi dhe mbylljen përfundimtare të flakve të zjarrit këtu në qendër tregtare. Mirë, yrje të lutem, më mund të afrohesh më afër qendrës sa është e lejushme për të marrë më tepër informacione. E cila është shënuar ditën e sotme në qytetin e Lushnjës. E shihni dhe në pamjet e drejtë për drejtat, tymi dhe flakët kanë përfshirë qendrën tregtare Metropol në katin e 2 dhe të 3 të saj, është një godinë prej rreth 9 kate, e cila është përfshirë nga flakët rreth mesditës së sotme, pra rreth orës 14:40 dhe akoma ende në këto momente që ne po flasim dhe po raportojmë edhe nëpërmjet kolegut ton Saliesi, vazhdon puna nga shërbimet zjarfikse të Lushnjës dhe për forcimet që kanë ardhur nga fieri për shuarjen e zjarrit dhe për izolimin e flakëve. Ka pasur një pjesë e qytetarëve të cilët kanë disa vështirësi, ndoshta mund të jenë dhe punonjës apo le të themi klientë të cilët kanë qenë në qendrën tregtare sot, por që kanë pasur nevojë për të marrë ndihmë mjekësore dhe janë transportuar në spital. Sigurisht do të kemi një numër pak minuta më vonë të konfirmuar edhe nga shërbimet spitalore se sa persona kanë marrë ndihmë mjekësore ditën e sotme dhe janë rrezikuar nga flakët në qendrën tregtare Metropol. Ndërkohë shohim pranit lart, kjo është një nga qendrat tregtare më të mëdha dhe vetmja në Lushnjë, e cila sigurisht pret shumë qytetarë, sidomos tani që jemi në ditët e festave dhe sot që shënohet dita e Krishtlindjes, pra festohet dhe pa dyshim kjo ishte një ngjarje vërtet e rëndë e shënuar ditën e sotme në qytetin e Lushnjës. Ndërkohë godina e qendrës Metropol, siç e shohim edhe nga pamjet, është rrethuar edhe nga pallate të tjera të banuara dhe le të shpresojmë që flakët pra do të lokalizohen dhe nuk do të ketë problematik për godinat përreth. Megjithatë, situata që po flasim është aktualisht kjo që po përshkruaj me një rrezikshmëri të lartë. Kam mbërritur një tjetër autoambulancë për t'ju dhënë ndihmë mjekësore atyre personave që kanë nevojë në këto momente. Shohim dhe punonjës policie, një tjetër autoambulancë po afrohet sërish. Një situatë vërtet kaotike në qendrën tregtare Metropol. Dyshohet se një shkëmbie elektrike ka shkaktuar zjarrin. Megjithatë mbetet për t'u konfirmuar më tej nga hetimet e prokurorisë. Përforcime kanë ardhur edhe nga shërbimet zjarfikse nga qyteti i Lushnjës, sepse ndërhyrja, ashtu siç e theksuam edhe më herët, ka qenë e vështirë për shkak të lartësisë së ndërtesës dhe sepse punonjësit e shërbimet të zjarfikës në Lushnjë nuk i kanë pasur kapacitetet dhe mjetet e duhura, shkalla që është më kryesorja pra për të lokalizuar flakët në katin që janë përfshirë. Dhe shohim dhe ende pra në këto momente që po zbresin, po evakuohen qytetar nga shkallët e emergjencës në pjesën e pasme të godinës. Po janë pamjet e drejtë për drejta që na vinë nga vendngjarja.
shkojmë shërbime zjarë fikse, cilat janë pikërisht pra në emergjencë duke punuar për të shuar flakët në godinën Metropol, pra në qendrën tregtare Metropol të Lushnjës. Ende rreziku nuk ka kaluar në këto momente që flasim. Shohim edhe tym, padyshim re tymi në pjesën e pasme, siç e shihni të godinës, aty ku ka rënë edhe zjarri. Shohim edhe shkallët e emergjencës në këto momente. Dhe shërbime zjarë fikse që po vendosen pikrisht pra në pjesën e pasme, një pjesë e tyre të godinës. Kujtojmë se rjeti elektrik është ndërprerë pra për shkak të masave të sigurisë që po ndërmerren në këto momente. Shohim që kanë mbetur qytetar në këto momente pra në një pjesë të godinës që do duhet të evakuohen, po afrohet një shkallë nga shërbimet zjarë fikse dhe nga qytetar të tjerë cilët po ndimojnë në mënyrë që të largohen nga godina. Yrjet, në pjesën e pasme të qendrës tregtare kanë rënë flakët. Yrjet, është lokalizuar, janë lokalizuar flakët në këto momente që flasim, pra janë identifikuar se në cilën pjesë të godinës ka më shumë rrezik. Aktualisht tash flakët janë kanë përfshirë edhe katin e tretë në pjesën nënësore këtë nga edhe shkallët e emergjencës. Edhe gjithë puna është përqendruar tu tek shkallët e emergjencës në pjesën anësore, ku është edhe tymi më i madh që ka përfshirë dhe shohim nga dritaret që të shpërndahet tymi zi nga dritaret në pjesën anësore. Këtu tash kanë ardhur 2-3 zjarri fikse.